Shumë mirë, shumë Më bëhet zemra mal kur ju shoh që punoni. Sa bukur! Nuk e ke idenë se si ndihem, vetëm se ka i gjo. Çohu nga kompjuteri im! Qelbësirë, e në mos i shoh këtu, more vesh, mora thuj. Dyrësira. Qa është kjo? Hiç. Monitori i kompjutrit. Si hiç? Që ka bërë dhe pis më presor do ta fshim i çik të ti heqim këto se që ka. Goce, nuk kam të bilun. E shoh se qa është aty. Qa është kjo? Nuk është ashtu siç mendon ti, profesor. Po si është, siç mendon jo të më është? Që është kjo faqe këtu? Se dim, se kemi parë ndonjëherë. Se ke parë ndonjëherë ti, e? Asnjëherë. Lek Plepi në drejtori, dy legjendat e fundit. Boj like kësaj faqes. Ua, Si ua se. Po fotot e mia, qa gjun aty? Po, Po këtë trupi, qa është këtë trupi këtu? Që ne unë se kom trupin ashtu? Po, jo më drejtor, është Photoshop, është një program ai që ishte të më thënë ky gomari, ja hoqën kokën, edhe nuk e di pse tani është koka jote aty. Se kam kuptuar akoma. Tash i po e shoh për herë të parë. Po pra, ne se pam këtë ne. Të sigurt sa jeni që nuk dini gjë? Jo, s'dim gjë. S'dini gjë. Ha? Jo, nuk di gjë unë. Një gjë ke ty kom dyshime, se ti goc, që ta dish ti goc, je pak shu si në përk Amazone, am kupton ti goc. Profesor, po unë nuk di gjë fare, më profesor. S'di gjë, e? Jo. Po ti ti ta di gjë? Për kokën e nënës nuk di gjë unë. Zebeti? Po me rob shtëpie s'di gjë, profesor. Zebeti tjetra? Me libër shtëpie. Ato robt që e kam bo, kom për t'i varë në litar, e në këtë që them, unë e maj, a kupton ti goc? More vesh ti? Po. Ti more vesh? Po. Ti ndyrësirë, more vesh? Po. Qukë se qelbur. Shiko që komentojnë këtu më. Hija që bën drejtori në rrugë kur kalon, është me ngjyra. Po kjo është të talësh, si më si. Ja, më profesor, se kjo është kompliment. Ua, bravo i qoftë ti. Se ta ka nxjerr shpirtin Ylber, i lumt. Kështu duhet. Kompliment është këtë gaç. Ka thonë drejtë kompliment është. Aha. Kur kalon drejtori në Lazarat, parcelat bëhen dru dhe jo parcelat bëjnë dru drejtorin. Po ti ku e dije ti? E lexova aty tani. E lexove këtu, pa. Po kjo është akuzë drejt për drejt për mallist, po më mallist. Po jo, mo drejtor, se është në tjetër kuptim, ajo është në kuptimin që ti ke karakter shumë të fort, edhe nuk ka drogë që të mposht. A, ashtu është. Qa mene kom të mëtonësit e satëm. Pa, pa. Si që ka shkryt ky me këta adresën këto? Arushi irdhu pirdhu. Drejtorit thot, po ja pas llapën për jashta, do të tërheq me pinca. Po ja fut kot ky Arushi, ky s'të njeh fare. Jo, goce ka përshkruar tamam, çfarë thua edhe ti? Duket që e njeh mirë. Sa mi se jam unë Arushi irdhu pirdhu budallaqe. Pse e njeh mirë moj ti gac, thotë ti? Jo, nuk e kisha në kuptimin që... Në qa kuptimi e kiti? Nuk Në qa kuptimi e kisha ti gac? E kisha në... Në qa ku e nxjerr llapën unë ti gac? Më thuj një rast. Po jo, një rast. unë vetëm lexova atë që shkruaj. Qa lexove ti me gac? A gac, qa lexove ti a gac? O goc, e ke parë ndonjëherë kokën që me bo me ta përplas aty, me bo me ta përplas, nuk e merr më përsipër njeri këtë monitor, as 1500 kinez nuk e mori përsipër. More vesh, mora thuj ti tjetra. Mora, mora unë. Se bjeri derës një gjoj dritarja, që tjerë. Po, Qa thot këtë tjetër këtu tash? Drejtor Peçiklasi i mbështjell lekët e nxënësve me qese plastmasi. Këta se pranoj se nuk o morë asnjëherë lek ti goc. Ti ka morë ndonjëherë lek unë ti goc. Po ku kam unë që të më marrësh ti mua? Aman, bre, s'kam. A varë se dole në Korçë. Ai. Ti tjetra. T'ka morë. Po, më ke marrë. Si po? Pse nuk ka dhënë i dashurim ty? I sekond. Ta sqarojmë këtë punë, ça i mor unë të dashurit tatë, mamallarëve e baballarëve janë bonus për mu. Ah. Juve vetë personalisht, ju kom marrë ndonjëherë lek? Jo! Ja pra që krejt s'mas paska pasur. Morët vesh ju goca? Morët vesh? Ta. Mora thoni! Morëm. Shofim çik ça thotë më poshtë. Si ça thotë kjo tash arushi irdhu pirdhu. I thotë kjo tjetra arushit irdhu pirdhu, me kë keni mësim i thotë. Me drejtor legjendën, u puput zohiqni se ne kemi me atë profesorin me lesh të gjata. Kjo domethënë e thotë kësaj. Orari duhet të jetë fiks. I sekond. Kush nga ne të treja është arushi irdhu pirdhu? Fol! Flisni! Keni 30 sekonda kohë. Flisni! Domethënë e paskeni bërë ju të dyja. Po jo mo drejtor, jo, ajo është arushi irdhu pirdhu. Ha, dhe ti. Ti je arushi irdhu pirdhu? Po. Po ti që bë kështu si nxënëse mirë. Ti do të jesh kjo adresa këtu, virgjëresh deri në vdekje. Nesër nuk e keni iden ça do t'ju bëj. Nesër nuk e keni iden ça do t'ju bëj. Nesër në dhomën e torturave. Nesër!